Lutja është prej adhurimeve më të bukura dhe më madhështore që njeriu mund të bëjë raport me Zotin xhaleshanu. Sa bukur e ka gërshetu Allahu xhaleshanu agjërimin, që është adhurim krejt i veçantë me lutjen, e cila është lidhje drejt për drejti me Zotin tënd. Pra, sa bukur i ka lidhë me njëra tjetrën. Është adhurimi që përjetohet edhe ndihet me të gjithë qenien tënde, del dhe buron nga thellësia e shpirtit dhe e zemrës. Njeriu me përullësi dhe me shumë besim, me shumë siguri i drejtohet krijuesit gjithçka e atij që ka në dorë gjithçka. Dhe në çdo orë të natës ose ditës dhe i lutet Allahu xhaleshanu për hallet ose për sikletet ose për qëllimet që ka në jetë. Lutja është esenca e adhurimit, thot profeti alayhi salatu wassalam. Ai shumë sensitive dhe shpirtërore është, sa që Zoti bujara i madhërisëm na garantoi se kushdo që ka një hall ose është në siklet shumë të madhe me shpirt dhe me zemër, do t'i lutet Allahu xhaleshanu, Zoti i merr përsipër që t'i përgjigjet lutjes tij. Emmen yujibul mutarra idha daa wa yakshifu su. Kush është ai i cili përgjigjet hallëxhiut kur ka hall të madh dhe e largon vështirësinë ose të keqen prej tij? Pra Allahu xhaleshanu. Ai shumë është i rëndësishëm ky raport me Allahun xhaleshanu ndërmjet Zotit edhe krijesës, saqë Allahu xhaleshanu e ndaloi çdo lloj ndërmjetësimi në lutje dhe urdhëroi njeriu që t'i lutet drejt për drejti më të madhit Allahu xhaleshanu.